Po vrejet, pe kejt banorve që dine ka shiu mas shumë të atje dhatimin e flokve. Kërkush nuk e vrejt, ota? E ju vëllaj se ku vrejt. As një e shumë. Nuk ju ka shku menja. Shumë fort e ka bua. Suada, për një me e ke bo një pun shkëllqyshme. Mdoket që ke thyr rekord se shumë shpejti ke kry krejt banort. Pa. Me Fatmirë në kishe qik vëshirësi se Fatmirë nuk ka frot kollaj. Krejt këta e ke kry vetëm për 2 orë. Nuk prekët kollaj, po shiqyrë që shpika të punën e intervistës, e salonit. Atëherë me që përmende Fatmirin, Ardis, du t'ja them diçka. Po. Se unë e kam afrua, e kam konsideru shoqe, po kjo pas ka përdorë. Po vjen keq, se cili keni me përdorë njën i tjetrin, kur vjen puna për misione sekrete, sepse do të ketë avantaj ose disavantaj. E qka është avantajë i Suadës në këtë rast, më së miri do nga të regoj Valoni. Ja, se ka fitu, se si ka prajt vetat. Valon, cili është avantajë që ka fitu Suada me këtë super mision sekret? Pika por, kisha pas qef me e komplimentu për punën që ka kry, dhe kisha pas qef që jo vesh këto detyrat personale, për kërë i keni edhe detyrat për bugjetin e javës, me i kry kështu shpejt. Në shpirt, edhe me i kry shpejt. Avantajin në lojt dihet, e ki kalu proven, nuk të kanë kuptu, që ki pas detyr, avantajin e vetë është kë. I ke dy zgjedhja. Të dëmë... A do me talë shumë muzikën dramatike? Hajde, po shkoj me muzikë. Hajde, regjia ju lutem. Avantajë të një lojë është kë. Nëni, ta ofroj me qenë drejt për drejt Zavens Baba për këtë javë, dhe opcioni dytë është një gjysë me ore live në TikTok me lujtë. O, veç pak. Mendoje mirë. A donë me qenë Zavens Baba? A donë me qenë Zavens Baba për këtë javë? Apo donë me ta liju gjysë me ore live në TikTok me lujtë? Ja, du me ju në TikTok, kam nevoj për dashurin e mbështetje. Apo si të përfosh? Kam nevoj për dashurin e mbështetje e publikut tim. Njapi një qikë kurajo. Kam dëshirë me ju në TikTok. Okej. A është kjo zgjidhja jote përfundimtore? A duhet muzikë? O sot. Suada, ke ko me mendu 10 sekunda. Ju lutem, nuk jeni ju aty për me shpreh mendime, se nuk ju pyeti juve.